Me dy limona dhe një portokall, 2 litra limonatë dhe freskohu gjatë gjithë verës. Shoqëroj me këto ëmbëlsira për 5 minuta pa pjekje. Fillojmë. Në një enë bëj bashkë biskotat e bluara, sheqer pluhur, kakao, gjalpin e shkrirë, qumështin, përzij mirë. Merri këto kallopat e silikonit, bëj një herë me çokollatë. Fërgoje kadaifin me pak gjalp, shto aty krem fëstëku dhe mbushi kallopat. Tani, hap aplikacionin e Temus, shtypa aty kodin i cili të shfaqet poshtë në ekran dhe do të shfaqen dhurata nga Temu. Zgjidhe cilën që don ti, fute në shport, vazhdo me blerjen dhe do ta gëzosh një super dhuratë me 0 denar nga Temu. Vazhdoj me limonatën. Në një enë me ujë me soda bikarbona, i shtojmë limonat dhe portokallin, i prejmë copëza më t'imta, i shtojmë pak sheqer, i bluajmë në blender. Në 2 litra ujë i shtojmë pjesët e bluara. Lejojmë që të pushoj për 5 minuta, e kullojmë limonatën dhe vazhdojmë që ta shërbejmë dhe ta shijojmë. Të gjitha këto enë që po i shihni në këtë video, unë i kam fituar me 0 denar në aplikacionin e Temus. Shpresoj që t'i provoni edhe ju recetat dhe t'i shijoni. Dhe nëse ju ofrohen edhe juve këto dhurata, t'i gëzoni.